Po pse ja vure flakën o? Pse ja vure flakën? Pse i djeg? Pse i djeg dhe më? Ja, pra kjo është djegja që ndodh. Duket që gjitha pemët janë djegur secila veç e veç, çka tregon që është një djegje e qëllimshme. Një djegje vërtet e cila nuk duhet të ndodhi. Ullinj shumë vjeçar që digjen anë të autostradës.